Policia e Malit të Zi ka mundur të arrestojë Kristian Lumaj, i cili në mbrëmjen e 30 korrikut plagos një armëzjar në një efektiv policie e madhe, ndërsa ishte shpallur në kërkim për erratisje, pasi nuk ishte kthyer në burg pas përfundimit të lejes. Lumaj është arrestuar nga policia malazeze gjatë një tentative për të grabitur një dyqan në 17 korrik të vitit 2012. Kristian Lumaj është shpallur fajtor për akuzën e vjedhjes me dhunë, duke u dënuar me 12 vjet heqje lirie si pas vendimit të gjykatës me datën 31. etorë të vitit 2011, rëthorës 6 në fshatin Vukparejt bajzës, Kristian Lumaj, së bashku me Ilirian Bardin, kanë vjedur me dhun shtetasen Malazese e Jena Minic, e cila ka qenë duke u thuar vet me me makinën e saj. Kristian Lumaj, pas i kishtë thyrë lejen, duke mos u kthyrë në ambetet e burgut dhe ishte shpallën në kërkim policor, dyshoat se mbrëmjen e 30 korikut, orës 22.30, a i në tentativ për të larguar, ka plagosur marëm zjarën në kra, punojësin e policisë shkodrës, Kastriot Preqi.